Prezantim të buxhetit për vitin e ardhshëm 2020, më lejoni të jap disa informacione të përgjithshme, me të cilat jemi bazuar për projekcionet, sikurse edhe për gjithë pjesën e shpenzimeve. Ky projekt buxhet për vitin 2020 dhe projekt buxheti i afatmesëm në përgjithësi vinë në mbështetje të vazhdueshme të reformave qeverisë shqiptare, për rritje cilësore të qëndrueshme të ekonomisë, punësimit, shërbimeve ndaj qytetarëve dhe avancim në procesin e adherimit në familjen evropiane. Përmes projekt buxheti 2020, Ministria e Financave dhe Ekonomisë mbetet e angazhuar drejt një kuadri makroekonomik të kujtesshëm dhe realist. Për një konsolidim fiskal të vazhduar, financa publike të forta, stabilitet financiar dhe qëndrueshmëri të pozicionit i jashtëm të Shqipërisë. Në termat politikave dhe indikatorëve makroekonomik, ky projekt buxhet synon realizimin e një rritje ekonomike e cila parashikohet të jetë në nivelin e 4.1% në vitin 2020, një rritje e gjenuar kryesisht nga kërkesa e brendshme, si konsumi ashtu edhe investimet. Kjo rritje e parashikuar për vitin 2020 do të përkthehet në më shumë punësim, krijimin e rreth 35.000 vendeve të pune të reja, ulje e mëtejshme e shkallës papunësisë në nivelin e 11%. Sigurimin e një niveli të lartë të investimeve publike me mbi 4.5% të produktit të Brendshëm Bruto në mbështetje të rritjes ekonomike dhe punësimit. Ruajtjen e balancës primare pozitive, kjo bilancë do të jetë pozitive për të 15 vit radhësi në nivelin e 0.7%, duke synuar mbajtjen e borxhit në trajektoren e synuar, rëndëse. Në fund të vitit 2020, borxhi publik pritet të ulën në nivelin e 62.2% të produktit të Brendshëm Bruto, për të zbritur poshtë 60%, në vitin 2020 e një konkretisht në 59% dhe në 2022 në 57%. Mbajtjen e deficitit buxhetor në nivelin e 2%. Për vitin 2020 planifikohet të jetë në nivelin e 1.6% të produktit të Brendshëm Bruto, niveli më i ulët i targetuar në 2 vitet e fundit. Përpara parashtrimit të rrisjeve të projekt buxhetit 2020, po sjell në vëmendje zhvillimet ekonomike në nivel të përgjithshëm. Ekonomia në këtë vit ka vijuar të regjistrojë rritje pozitive për gjatë gjysmës së parë të vitit 2019 në nivelin e 2.4%. Pavarësisht nga dalësimit të rritjes, faktorët kryesor, të cilët kanë realizuar që sektorët fundamental strukturor të ekonomisë kanë siguruar një rritje në linjë me pritshmërinë për të mësuar një rritje në 3 deri në 3.5% për gjithë periudhën e vitit 2019. Në gjysmën e parë të vitit 2019, konsumi final regjistroi një rritje reale prej 2.7%, duke vijuar të njëjtin trend pozitiv sikurse viti paraardhës. Nga pikpamja e kërkesës agregate, pritet që rritja për periudhën e afatmesme të gjenerohet kryesisht nga kërkesa e brendshme, si konsumi ashtu dhe investimet. Edhe kërkesa e huaj neto parashikohet të japë një kontribut pozitiv, ndonse në nivele më të moderuara se kontributi që do të vijë nga kërkesa e brendshme. Më specifikisht, në vitin 2020 parashikohet që konsumi total të rritet në terma real në nivelin e rreth 2.5%, duke dhënë një kontribut prej rreth 2.3% në rritjen e produktit të Brendshëm Bruto, investimet totale do rriten me 4.3%, ose me kontribut me rreth 1%, ndërsa kërkesa huaj neto, eksporte e importe, parashikohet përmirësohet me rreth 5%, ose me kontribut pozitiv prej 0.8% në produktin e Brendshëm Bruto. Në anën e ofertës agregate, kontributi pozitiv i atribuohet të gjithë sektorëve, por kryesisht ai i shërbimeve, veçanërisht tregtia, hoteleria dhe transporti. Në reflektim dhe të performancës së turizmit, ndjekur nga sektori i bujqësisë dhe ai i industrisë. Tregu i punës ka shfaqur një ulje të mëtejshme të shkallës papunësisë në nivelin e 12% në 3 muajorin e 2 të këtij viti, niveli më i ulët regjistruar në 2 dekadat e fundit. Punësimi u rrit me 3.3%, e ushqyer kjo kryesisht nga rritja e shkallës së pjesëmarrësjes së forcave të punës. Rritja e punësimit është kyçe për gjenerimin e të ardhurave të disponueshme në familje, e përrjedhoi për të nxitur konsumin, kursimet dhe investimet dhe rritjen e mëtejshme të ekonomisë. Indeksi 3 mujor i ndjeshmërisë ekonomike ka ndjekur përgjithsisht një trend pozitiv gjatë 3 mujorëve të këtij viti, kundrejt fundvitit të kaluar dhe qëndron konsiderueshëm mbi mesatarin e afatgjatë të tij. Kjo është një premisë mjaft i mirë për një sjellje dhe vendimarrje aktive për të investuar dhe konsumuar.
Kredit me probleme kanë vijuar të ulën, tashmë në nivelin e 11%, nga 24% që ishte disa vite më parë. Gjithashtu, kreditimi i sektorit privat ka regjistruar një rritje për rreth 7% kundrejt një viti më parë, e cila atribuohet si kredis ndaj bizneseve, ashtu dhe atyre konsumatore për individ. Mëtej, në vitin 2019 ka pasur një zgjerim të deficitit llogarisë korrente për gjysmën e parë të këtij viti, duke reflektuar kryesisht importe më të larta të mallrave me plus 3% dhe një tkurje të eksporteve me 2.8% në nënmiorin e 2019-s, krahasuar me tjetër periudhë me një vit më parë. Dallimi i deficitit tregtar gjatë gjysmës së parë të vitit është kompensuar me një masë konsiderueshme nga rritja e suficitit të balancës së shërbimeve, ku reflektohet kryesisht performanca mjaft e mirë e shërbimeve të turizmit gjatë këtij viti. Në të njëjtën kohë, flukset e larta të investimeve të huaja direkte me një rritje prej rreth 10% kundrejt një viti më parë, kanë sjellë një zgjerim të suficitit llogarisë financave dhe kapitale. Përjedhoj, bilanci i përgjithshëm i pagesave dhe pozicioni i jashtëm i ekonomisë mbjetet i qëndrueshëm. Konsolidimi fiskal është materializuar në një trajektore pozitive për borxhin publik dhe deficitin buxhetor me prishmërinë e 92% nga 5% të produktit të Brendshëm Bruto në vitin 2013. Rezultatet paraprake fiskale deri në tetor 2019 tregojnë se realizimi i përgjithshëm i buxhetit mbetet plotësisht në përputhje me objektivat dhe parametrat kryesor fiskal. Ka pasur një mungesë të ardhurave për rreth 1.8% në krahasim me planin e periudhës, sidoqoftë një mungesë e tillë e të ardhurave është absorbuar plotësisht brenda hapësirave amortizuese të krijuara që në buxhetin fillestar. Arritja e plotë e objektivave kryesor fiskal. Objektivi fillestar i deficitit përgjithshëm prej 1.9% e produktit të Brendshëm Bruto, një bilanc primar pozitiv dhe një ulje e borxhit për rreth 2% mbetet mjaft e sigurt. Rrjedhimisht, bazohen në të gjitha mësipër, vlerësojmë se ekzistojnë të gjitha premisat për një rritje ekonomike në fashën e 4%-shit, si në vitin 2020, ashtu dhe në periudhën afatmesme dhe në vijim. Është e vendosur në një perspektivë rajonale se rezulton që rritja ekonomike e Shqipërisë ka ndjekur një trajektore rritëse të qëndrueshme që prej vitit 2013, duke tejkaluar dhe mesatarin e rajonit në 3 vitet e fundit. Pashtu, edhe norma e papunësisë vjen të mbetet poshtë mesatares së rajonit. Parashikimi të ardhurave për buxhetin 2020 është bazuar në vlerësimin rigoros të rezultatit të pritshëm për vitin 2019. Në parashikimin e të ardhurave janë faktorizuar në mënyrë të ndërlidhur edhe variablat makroekonomik me faktorët kryesorë që ndikojnë në taksa specifike. Elementet kryesorë që janë faktorizuar në parashikimin e të ardhurave janë rritja nominale e produktit të Brendshëm Bruto, duke analizuar këtë efekt në mënyrë të integruar me faktorët e tjerë për çdo taksë në veçanti, të ndërlidhur me të dhënat historike, si dhe me projeksionet e çmimeve në tregjet ndërkombëtare me impakt tek taksa ad valorem, si tatimi, vlerën e shtuar, renta minerale, taksa doganore. Kursi i pritshëm i këmbimit, sasitë e pritshme të importit të mallrave në përgjithësi dhe atyre në regjim aksize në veçanti. Gjithashtu, dhe programimi i fondeve të nevojshme për rimbursimin e të paguesve, me qëllim uljen e stokut në fund të vitit 2020 me rreth 67% krahasuar me stokun e pritshëm në fund të vitit 2019. Të ardhurat totale të buxhetit shtetit në fund të vitit 2019 pritet të jenë 474 miliard lek, këto krahasuar me vitin 2018 me një rritje e cila rezulton me 5.3% ose 24 miliard lek më shumë. Totali të ardhurave të pritshme në raport me produktin e Brendshëm Bruto në fund të këtij viti rezulton 27.8% dhe 27.6% që ishte në vitin 2018. Rritja me plus 0.2 pikë përqindje ndaj produktit të Brendshëm Bruto të ardhurave të buxhetit shtetit është treguesi i përmirësimit edhe në mbledhjen e të ardhurave dhe luftës ndaj informalitetit, e cila ka kompensuar disa faktorë të përkohshëm të efekteve negative. Të ardhurat totale për vitin 2020 parashikohen me një rritje prej 6.2% mbi të ardhurat e pritshme të vitit 2019 ose rreth 29.2 miliard lek më shumë. Shpenzimet buxhetore të programuara për vitin 2020 janë rreth 532 miliard lek ose rreth 29.7% e produktit të Brendshëm Bruto. Ato rriten me rreth 5.1% krahasuar me të pritshmin e vitit 2019. Prioritetet në buxhetin 2020 mbetet mbështetja për sektorët prioritar, arsimi, shëndetësia, bujqësia dhe infrastruktura.
Këto sektor janë kyç në ecurinë e një modeli ekonomik që sjell zhvillim qëndrueshëm dhe ndikon në jetesën e qytetarëve. Sektorët prioritar të konsideruar në veçanti me fillimin e projeksioneve, të cilat në zërin kryesor të arsimit i alokohen 3.3 miliard lekë më shumë se buxheti i 2019. Arsimi është një sektor i cili, duke filluar nga viti 2019, rriti në mënyrë të ndjeshme, si rezultat dhe fal të gjithë mbështetjes vazhdueshme për studentët në kuadër të paktit të universitetit, por dhe më tej, në vitin 2020, tekste shkollore, të cilat do të jepen falas për rreth 230-250.000 nxënës të arsimit parauniversitar nga shtresa sociale në nevojë, me një efekt për rreth 500 milion lekë në vit, trajtim me kuotë ushqimore për 1.300-1.400 nxënës të arsimit parauniversitar nga shtresa sociale në nevojë, investim në arsim mesatarisht 750 milion lekë në vit për gjatë 2020-2022, 2 herë më tepër nga 340.5 milion në vit që kanë qenë më parë. Sikurse në mbështetja e vazhdueshme për studentët në kuadrin e paktit të universitetit. Sektori i dytë, po aq i rëndësishëm dhe me një mbështetje më të lartë buxhetore, është sektori i shëndetësisë, i cili do të ketë 2.75 miliard lekë më tepër se viti 2019. Ky buxhet do të mbështesë rikonstruksionin e 120 qendrave shëndetësore për vitin 2020, me një vlerë për 350 milion lekë. Ilaçe të rimbursuara për 1.000 pacient më shumë se një vit më parë për gjatë 2020-2022. Efektivitet të shtuar në shërbimet shëndetësore, kryesisht reduktim të kohës aktuale, prej 45 ditësh të pritjes për ekzaminime të rëndësishme, rezonancë, skaner e tjerë. Sektori i tretë, prioritar dhe i rëndësishëm, ku alokohet rritja në buxhet, është bujqësia, me një shtesë për 1.8 miliard lekë më shumë se viti 2019, ose 12% më tepër. Sektori i bujqësisë pritet të rrisë produktivitetin dhe konkurrueshmërinë e produkteve bujqësore dhe blegtorale për gjatë periudhës 2020-2022, duke përmirësuar standardet, garantuar sigurinë ushqimore dhe zhvillimin e zonave rurale përmes nxitjes së shumëllojshmërisë dhe veprimtarisë ekonomike në këtë zonë. Shpenzimet kapitale ose investimet publike do të pësojnë një rritje prej 4.7% në raport me produktin e Brendshëm Bruto, ose rreth 4% krahasuar me të pritshme një vit më parë. Në planifikimin e investimeve për vitin 2020 janë mbajtur në konsiderat të gjitha detyrimet kontraktuale për projektet e investimeve me financim të huaj dhe ato të brendshëm. Ashtu se dhe për vitin 2019, edhe në vitin 2020 do të ketë përparësi financimi projekteve në vazhdim, duke synuar mbylljen e tyre në 2021. Përsa i takon infrastrukturës rrugore, në periudhën 2020-2022 synohet kompletimi i akseve rrugore nacionale dhe segmente rrugore si më poshtë. Kompletimi i akseve rrugore nacionale si rruga Arbrit, Milot Ballren, Orikum Dukat brenda vitit 2022, kompletimi i pjesës dërmuese të segmenteve rrugore në vazhdim me financim të brendshëm brenda këtij viti 2022 si Kardiq te Belin, Elbasan Banj, Bypass Shkodër, Bypass te Belen, një pjesë e mirë e Unas Tiranës. Kompletimi i segmenteve rrugor brenda vitit 2021 me financim të huaj si bypassi i Fierit, bypassi i Vlorës, Qukës, Qapllocë. Qeveria shqiptare synon në vazhdimsi reduktimin e numrit të aksidenteve me pasojë humbje njerëzish dhe numri i pikave të zeza me 25%. Balanca korrente fiskale për këtë vit programohet gjithashtu ndër nivelet më të larta në 2 dekadat e fundit prej 3.1% të produktit të brendshëm bruto, ndryshe për 100 lekë të marra borxh programohen 286 lekë investime publike. Raporti përmirësuar ndjeshëm krahasuar me mesatarën e këtij treguesi për periudhën e mëparshme. Në fushën e sigurisë kombëtare, kemi rritur buxhetin e mbrojtjes me rreth 2.8 miliard lekë, më shumë krahasuar me buxhetin e vitit 2019, për të garantuar realizimin objektivit të qeverisë dhe angazhimet tona në NATO për 2% të produktit të brendshëm bruto për vitin 2024 si buxhet për Ministrinë e Mbrojtjes. Ky buxhet gjithashtu plotëson të gjithë nevojat financiare të gjitha institucioneve të tjera të krijuara nga paketa e reformës së drejtësisë, si KLP, KLG, Bërëja e Hetimit dhe SPAK, duke akomoduar plotësisht edhe financimin për reformën në drejtësi dhe duke mundësuar burimet e nevojshme financiare për pagat e rrituara të magjistratëve dhe oficerëve të policisë gjyqësore. Më tej, buxheti alokon një fond të rëndësishëm për shpenzimet e personelit të programuar në masën 83.5 miliard lekë për 2020,
kur veç financimit të plotë të kostos aktuale të administratës publike qendrore, faktorizohen gjithashtu edhe efektet e plota të politikës së rritjes pagave në sektorin shëndetësisë, arsimit, mbrojtjes, sistemit penitenciar dhe punonjësve e profesive diplomatike, të cilat u realizuan në prill të këtij viti. Shpenzimet operative dhe mirëmbajtjes, programuara në vlerën 50 miliard lek, duke prioritizuar mbështetjen e skemës së fermerëve, mirëmbajtjen e sistemeve të teknologjisë së informacionit në administratën publike, si dhe mirëmbajtjen e rrjetit rrugor kombëtar. Shpenzimet për interesa parashikohen në nivelin 40.9 miliard lek, ose 2.3% e produktit të Brendshëm Bruto, të cilat përfshin kontingjenca të mjaftueshme për të balluar edhe nëse do të kishte një rritje të normave të interesit nga 1 deri në 2% mbi nivelin aktual, edhe pse ne pretendojmë që do jetë më i ulët se i mëparshme. Subvencionet të programuara në rreth 1.3 miliard lek. Këtu është faktorizuar rialokimi një pjesë të mirë të subvencionit të parashikuar për ndërmarrjet e ujësjelljes kanalizime tek investimet publike për rihabilitimin dhe ndërtimin e rrjeteve të ujësjelljes kanalizimeve në kuadër të përshpejtimit të reformës së ndërmarrë nga qeveria për këtë sektor. Shpenzimet e fondeve speciale, që përfshin shpenzimet totale për fondin e sigurimeve shoqërore, shëndetësore dhe kompensimin me vlerë të ish-pronarëve, janë planifikuar në vlerën e 188.6 miliard lek për vitin 2020. Niveli i shpenzimeve për skemën e sigurimeve shoqërore për vitin 2020 parashikohet në masën 137.5 miliard lek, ose 7.7% e produktit të Brendshëm Bruto, raport thuajse i njëjtë me atë të vitit korrent. Nga e cila, për indeksimin e pensioneve, është parashikuar një fond për 2.52 miliard lek. Siç e kam theksuar dhe më herët, kjo skemë rëndon më pak buxhetit shtetit se disa vite më parë, për shkak të uljes së nivelit informalitetit në tregun e punës dhe së dyti rritjes së nivelit të punësimit në ekonomi. Në skemën e sigurimeve të kujdesit shëndetësor, për vitin 2020, janë parashikuar rreth 44 miliard lek, ose 2.5% e produktit të Brendshëm Bruto, nga rreth 42 miliard lek të parashikuar në fund të vitit 2019. Fondi për kompensimin e vlerë të pronarëve parashikohet në total 4.5 miliard lek, nga rreth 1.9 miliard lek që ishte në vitin 2013. Rritja e fondit kompensimit në vlerë të pronarëve bëhet në mbështetje të reformës ndërmarrë për trajtimin e ish-pronarëve, pjesë e cilës është dhe kompensimi në vlerë për të realizuar brenda periudhës së 10 vjeçare të parashikuar në ligjin numër 133/2015. Shpenzimet të tjera sociale janë programuar në masën e 24.6 miliard lek, të cilat përfshin shpenzime për pagesën e papunësisë në nivelin 600 milion lek, shpenzimet për pagesën e ndihmës ekonomike dhe personave me aftësi të kufizuar në nivelin e 21 miliard lek. Për ish të përndjekurit është parashikuar një fond për 1 miliard lek. Për bonusin e lindjeve, sërish është parashikuar një fond për 2 miliard lek. Edhe në këtë vit, nga kjo politik pritet përfitojnë rreth 30.000 familje gjatë vitit 2020. Niveli i fondit rezerv për vitin 2020 planifikohet të jetë në masën e 1.7 miliard lek. Përkatësisht, 1.4 miliard lek fond rezerv i Këshillit Ministrave dhe 300 milion lek fond kontingjencë për financimin e reformës në sistemin e drejtësisë. Buxheti i pushtetit vendor për vitin 2020 është programuar në rreth 57 miliard lek, ose 11.2% më i lartë se ai i vitit 2019, me rreth 5.7 miliard lek më shumë fonde për shërbime dhe investime publike vendore. Kjo rritje prej 3.2% në raport me PRBB-n me produktin e Brendshëm Bruto i shërben konsolidimit të procesit të menaxhimit të financave vendore, zbatimit të reformës administrative territoriale, decentralizimit fiskal të njësive të qeverive vendore, uljes së stokut të detyrimeve të parapavetura të trashëguara nga ndarja e vjetër territoriale. Së fundmi, më lejoni të theksoj se Ministria e Financave dhe Ekonomisë në këtë projekt buxhet është angazhuar të shmangë dhe eliminojë riskje që burojnë nga faktorë të jashtëm dhe të brendshëm të ekonomisë, duke shfrytzuar rolin e saj vendimarrës në kontekstin e menaxhimit të financave publike, mbikëqyrjes së riskjeve që burojnë nga PPP-t apo uamarrjes, ecurinë e ekonomisë botërore, realizimin e të ardhurave apo kursimin e favorshëm ngëmimit dhe mbi të gjitha konsolidimin fiskal në vijshmëri. Faleminderit.